Erjon Tolle është kualifikuar në finalen e slalomit të mbotrorin e skive, që po zhvillohet në Suedi. Skiatori shqiptar mbylli në vendin e 49 nga rën kualifikuese të shtunën, duke siguruar këtë sukses të madh. Jemi shumë të lumtur, më në fund gjithë bota do na shikojë, Shqipëria do jetë aty, flamuri do jetë aty. Do fiduciozi që domani. Kam besim që do të bëjmë një garë të madhe në botror. Është një arritje e madhe për skin shqiptare. Një shqiptar nesër do të shikohet nga gjithë bota. Finalja e slalomit do të mbahet të dielën. Të premte në Erjon Tolle nuk arriti të kualifikojë në finalen e slalomit gigant. Nga skiatorët e tjerë Marcel Biçoku u renditi 79-ti, ndërsa Matthew Kaço dhe Vasil Veriga nuk e përfunduan provën e tyre. Shqipëria u përfaqësua me 5 sportistë në këtë aktivitet. Botrori shërben edhe për të marrë sa më shumë pikë për lojrat olimpike dimërore të vitit 2022 në Pekin.